Mirë në vijim, do të kemi një lidhje të drejt për drejt me anë të Skype-it me analistin Ben Andoni për të diskutuar zhvillimet më të fundit në rajon, sidomos sa i përket përmbylljes së turit të takimeve të Kryeministrit Edi Rama. Zotë Andoni, përshëndetje. Përshëndetje. Zotë Andoni, fillimisht dua një koment mbi videon që qarkulloi një ditë më parë me protagonist djalin e deputetit socialist Raman Raja, por edhe të afërm të tij. Nuk e di se çfarë komenti mund të bëj për këtë, sepse faktet hedhin poshtë argumentet. Është nga gjërat më të rënda që mund të shikoj një qytetar shqiptar, domethënë për se si përballet qytetari shqiptar me realitetin. Është një nga ato momente që ti e pagoj, është një nga ato momente që ti shikon realisht se si funksionon shteti jot. Dhe më vjen keq ta them që është një nga zhgënjimet e radhës shumë të mëdha. Dhe nuk e di se si do të vazhdoj ky lloj, ky zinxhir shkënjimesh të vazhdueshme nga shteti jonë. Më vjen keq të them që këtu shkënjimi nuk ka më formë politik, ka formë krahesh, por në këtë rast është mandati tretë i socialistëve. I bën realisht që jo thjesht të kenë një mea kulpa të madhe për publikun, por të lënë këtë pjesën e show të madh mediatik dhe të paktën të sigurojnë sigurinë e qytetarit shqiptar, që më vjen keq ta them është vazhdimisht e rrezikuar. Të mjafton të shikosh qytetet tona, të mjafton të shikosh garat e çmendura të fortëve në mes të Tiranës, të shikosh zhurmën e madhe që nuk ka as një formë për ta ndaluar, të shikosh llojin e arrogancës të lloj njerëzve të kësaj kohe, dhe ti kupton që mandati i tretë i socialistëve ka filluar dhe po vazhdon me problemet një pasqyeshme. Kam përshtypjen se nuk e qasin fare realitetin e vendit tonë në këto moment. Edhe me akulpa që ka bërë deputeti Raja, megjithëse duket e ndjerë kështu tek e fundit, nuk ndryshon asgjë. Nuk ndryshon absolutisht asgjë. Zotë Andoni, përse Partia Socialiste, por edhe politika shqiptare në përgjithësi, e kanë të vështirë të shkëputen nga bota e krimit? Është vetë modeli që kanë ngritur. Në qoftë se do kishin ngritur një model ekonomik më të mirë, në sensin që njerëzit, undoqa pa kronika tuaja, ke kronika me gjeografi shumë të gjerë në vendin tonë, ku një pjesë e madhe njerëzve tashmë merren me kanabisin. Dhe në qoftë se vendi jonë do kishte një model ekonomik tjetër, ku njerëzit mos të rendin ke fitimi i shpejt, por të rendin të një fitim dhe ku rregullat e lojës ekonomike të ishin të pastra. Do të thonë, në qoftë se do kishte investime të mira në bujqësi, në qoftë se do ndaheshin mirë prodhimet, në qoftë se do kishte qendra grumbullimi për ta, në qoftë se do inkurajohesh fermeri, në qoftë se Shqipëria do fillonte të prodhonte. Për shembull, mua më vjen keq, për ju duhet të jetë tema të vazhdueshme. Shqipëria nuk prodhon më. Është nga tragjedit më të mëdha, domethënë. Në qoftë se do arrinim të prodhonim, në qoftë se do arrinim të kishim punësime, në qoftë se do arrinim të kishim rregulla loje, unë besoj se kjo në një farë mënyrë do reduktohesh. Dhe mbi gjitha, po të kishim dhe një reformë arsimore të mirë, mos kishim universitete të tilla që janë të rankuara tani në numrat më inferior në botë, unë mendoj dhe të rinë do mendonin shumë më tepër, por ja çfarë ndodh. Politika e ka shumë lehtë që duke shfrytzuar naivitetin e një pjesë të madhe të publikut për këtë fitimin e menjëhershëm, që në fakt nuk është naivitet, është naivitet në thonjza, duke shfrytzuar sidomos apatin shumë të madhe të shoqërisë me përçarjen e një opozite që më shumë merret me fjalë dhe shikon dhe komenton veprat e opozitës, në vend që të filloj të japi projeksione se si ajo e shikon Shqipërinë e të ardhmes, prandaj ndodhen të gjitha këto. Nuk e di, nuk do mjafton të dot një emision, ose në mendimin tim, këtyre duhet të kushtosh artikuj ose papera me referenca shkencore për të treguar se në çfarë niveli është vendi jonë sot. Mirë,
Ndrojmë argumentin e bisedës tonë, Zoti Rama ndërmori një tur në rajon Bendales të fundit Beogradin. Lutem, ndjekim pak kronikën në këto momente dhe rikthehemi për ta komentuar. I dakordsuar me presidentin Vuçiç për të mos folur për Kosovën, megjithatë në konferencën që përmbylli turin dy ditor në rajon, Kryeministri Rama në përgjigje të pyetjeve të gazetarve bëri hapta si fajtore Prishtinën dhe qeverinë e Albin Kurtit për tensionet në Veri dhe mohimin e të drejtave fetare sipas tij për serbët e Veriut. Dy liderët ishin në unison për planin franko-gjerman, teksa Vuçiç injoroi draft propozimin e ardhur nga Tirana. Tërheqja zvar e asociacionit të komunave shumicë serbe është një gabim strategjik dhe po ashtu është një gabim strategjik edhe tërheqja zvar e krijimit kushteve për serbët e Kosovës për të ushtruar të drejtat e tyre fetare. Nuk e kam parë propozimin e Edi Ramës. Ka njerëz që mund të thonë, kemi parë. S'kemi parë gjë. Ndërsa unë po e pash, them e kam parë. Kur se kam parë? Them se kam parë. Megjithatë, do të referohesha marrëveshjes së Brukselit dhe planit franko-gjerman, që qartësisht thotë që asociacioni i komunave serbe duhet të krijohet në bazë të asaj çfarë është pranuar dhe është nënshkruar në Bruksel në 2013 dhe 2015. Presidenti Vuçiç nga ana e tij tha se Serbia kishte përmbushur në masën më të madhe sugjerimet e ndërkombëtarëve për çtensionimin e situatës në Veri, por sipas tij është qeveria e Kosovës që s'ka ndërmarrë asnjë hap. Nga tre pikat më të rëndësishme, kemi realizuar dy si serbi dhe nuk mund të vazhdojmë me të tretën, sepse duhet të ndodhë njëkohësisht me Prishtinën. Për t'u thënë për çfarë bëhet fjalë, është tërheqja e kryetarëve të bashkive të komunave që morën 3.4% të votave dhe personave rreth ndërtesave të bashkive. I pyetur se cili do të jetë qëndrimi i Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit sa i përket çështjes së Kosovës, Rama tha se nuk ishte një ide të qartë çfarë ka kërkuar presidenti Vuçiç dhe se në çdo rast qëndrimi i Shqipërisë do të jetë në koordinim me partnerët ndërkombëtar. Qëndrimi në Këshillin e Sigurimit është një qëndrim i harmonizuar plotësisht me Shtetet Bashkuara dhe me vendet e tjera aleate. Dhe shqetësimi im kryesor në gjithë këtë fazë tensionesh është që ne të mos humbasim sensin e drejtimit dhe mbi të gjitha që tensionet veri të mos shihen si një ekskluzivitet i asnjërs nga palët e përfshira. I pyetur për deklaratat e tij për Ballkanin e hapur, Kryeministri Rama nuk bëri asnjë koment, ndërsa Vuçiç e bëri të qartë se kjo nismë do të vijojë, dhe se nuk është kryeministri shqiptar që vendos për fundin ose jo të saj. Në periudhën që vjen do të kemi takime të përbashkëta gjithashtu lidhur me nismën e Ballkanit të hapur. Ju e dini që ne po përgatitemi dhe do të kemi panajirin e tretë në nivel evropian, që është panajiri i vizionit të verës në tetor në Beograd dhe mendoj që do të jetë në fakt me një rëndësi në nivel botror. Në fund të konferencës nuk mungoi edhe një replikë për kumbarët franko-gjerman të asociacionit, që la disi zbuluar kryeministrin shqiptar. Në fakt, ata të cilve ju është paraqitur statuti nuk janë kumbar, nuk janë ata, por ekipi i menaxhimit të Serbisë në përputhje me marrëveshjen e Brukselit dhe gjithçka që është arritur në gusht të 2015-s. Ata janë kumbar të planit franko-gjerman, jo të statutit. Janë kumbar të planit pra presidenti i Francës dhe kancelari Gjermanisë, janë kumbar të planit franko-gjerman. Ishte ky materiali që na njohu me vizitën e Kryeministrit Edi Rama në Beograd, si dhe deklaratën për media të dhënë së bashku me presidentin Aleksandar Vuçiç. Zoti Andoni, si e shihni narrativën e Zotit Rama në Beograd, kur ai fajësoi hapur Kosovën për tensionet në Veri? Shikoni, kam përshtypjen se diskutimi, ose të themi përballjen konferencës së shtypit ishte shumë e vështirë. Nuk besoj që ka akuzuar Kosovën, po besoj që ka treguar qëndrimin e Shqipërisë që përfaqëson Zoti Rama. Ndërsa për pjesën e Kosovës duket një shmangje reale Zoti Rama e para, sepse duket që
tashmë ekzekutivi kosovar i cili ka fuqinë kryesore për problemet e negocimit nuk është se bazohet shumë në ato që thot zoti Rama dhe në qoftë se ndoqet me kujdes kjo ishte edhe ajo që ai tha në fund për sa i përket planit franko-gjerman. Tani duhet ju them një element tjetër. Ka një paqartësi të dy individëve dhe këtu duhet ta theksojmë për sa i përket përmbushjeve që ka Serbia dhe Kosova. Kosova vërtet nuk ka sovranitet të plot të themi de facto mbi Veriun, por ka sovranitet de jure mbi Veriun. E para sepse Veriut nga Veriu ajo merr të ardhurat doganore, por Veriu është pjesë e Kosovës. Nga ana tjetër, kur i kërkohet Serbisë të futet në këtë lloj mënyre dhe zoti Vuçiç e theksoi, e tregon që Serbia është e përfshirë direkt në ato që ne kemi përballë syve, që reagimi i tyre ndaj KFOR-it ka qenë jashtëzakonisht i ashpër. Dhe kjo konfuzon shumë problemin sepse realisht njerëzit duhet kuptojnë që përballja e Kosovës është me strukturat paralele që janë krijuar në veriun e Kosovës, që kuptohet që frymëzohen nga Serbia dhe Serbia duhet bëjë një lloj mea culpa për këtë, ashtu si Kosova përpara se të futet në aksione të tilla, duhet të dakordsohet me KFOR-in fillimisht dhe me aleatët më të mëdhenj për problemet e tjera, me vendet e Kuintit sidomos dhe në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe nga ana tjetër ka dhe një paqartësi, po ndoqet me kujdes, përsa i përket elementit fetar. Elementi fetar, në qoftë se keni parë me kujdes, gjithmonë zoti Vuçiç dhe gjithë serbët përdorin tokfjalçin Kosova dhe Metohija. Metohija është zona fetare në Kosovë, është vjen nga greqishtja. Do më thënë, çdo vend që ka kishë ortodokse ka Metohinë e vetë. Shumë edhe Shqipëria ka një lloj metohije të vetë, zonën ortodokse. Grekët kanë metohi një pjesë tjetër. Por, jo vetëm kushtetuta e Kosovës, por të gjitha dokumentat që kanë rrjet nga rezoluta 1244, gati i ka dhënë fuqi kishës serbe që të ketë fuqi ekstrateritoriale në pjesën e Kosovës. Dërsa me planin e ri, atyre u sigurohen dhe të drejta shtesë, në një farë mënyrë shkojnë drejt konceptit serb të Kosovës dhe Metohis, edhe fakti tjetër që ata nuk duan ta njohin asnjëherë Kosovën. Dhe në këtë moment u po them që narrativa e të dyve në konferencën e shtypit ka qenë jashtëzakonisht konfuze dhe mbi të gjitha e papërcaktuar me vizionin që ata duan të japin në të ardhmen. E para zoti Rama e ka mbyllur Ballkan Open, ndërkohë që zoti Vuçiç është shprehur rehabitur për Ballkanopën dhe ju nga kronika juaj thuaj që ata do vazhdojnë madje të organizojnë palajirin e tretë në tetor. Palajirin e dytë ka qenë dhe zoti Rama pjesëmarrës, po kanë qenë dhe firma shqiptare. Ndërkohë që për planin franko-gjerman është plan obligativ dhe është plan i cili një farë mënyrë ka lidhje me procesin e Berlinit, i cili është proces në të cilin janë dakordsuar gjithë, është dakordsuar dhe Kosova. Dhe kjo e bën të gjithë zgjidhjen e problemeve tashi, besoj do të çoj prapë ke plani franko-gjerman, sepse për atë po këngulin jo vetëm zoti Scholz me zotin Macron, të cilët janë krijuesit e saj, po mbi gjitha dhe shteti amerikan që nuk do të harxhoj me energji me dialogun e Kosovës me Serbinë. Ndërkaq, sipas jush, si duhet lexuar refuzimi i kryeministrit Kurti për të pritur zotin Rama në Prishtinë? Po shikoni, është më shumë pjesë e protokollit dhe të një lloj qëndrimi të nderë që tashmë kanë kryeministrat tanë. Unë besoj që deri në tetor gjërat do fashiten mes tyre. Por kjo pjesë e protagonizmit të njërit dhe të tjerit duket që është pak e tepruar. E para sepse ne shqiptarët nuk kemi një qendër ku qof zoti Kurti, qof zoti Rama të kishin ekspansionin e protagonizmit të tyre. Ne kemi dy qendra ose tre qendra shqiptarësh, kemi Prishtinën, kemi Tiranën, kemi dhe Shkupin.
të tre qendrat të cilët nuk e njohin supremacinë e njëra tjetrës. Kuptohet që Tirana ka avantazhin sepse ne jemi vend sovran prej 111 vjetësh dhe jemi në konjunktura që Kosova nuk i ka dot sepse Kosova tani po mbështet formimin e saj. Ndërkohë që shqiptarët e Maqedonisë janë thjesht komb shtet formues në Maqedoni. Janë një hap pas Kosovës ose dy hapa pas Kosovës dhe shumë pas nga Shqipëria. Dhe në këtë sens po ju them që sinoret, po të flasim në mënyrë metaforike, janë të ndara. Askush nuk ja prek Zotit Kurti fuqinë në Kosovë dhe ju e keni parë diferencën që ka i me opozitën në vendin e tij është shumë e madhe, ashtu si diferenca e Zotit Rama në Tiranë. Dhe në këtë sens të dy janë gati, po të përdorim një fjalë që ndoshta nuk është e përshtatshme, janë zotër të politikave në vendet e tyre. Kurse përsa i përket vendeve të tjera do të kenë shumë vështirë. Megjithatë prapë këtu ka një lloj avantazhi Zoti Rama sepse është kryeministri i Shqipërisë, një vend i cili ka ulse në Këshillin e Sigurimit, prandaj bën edhe pyetjen, domethënë si do reagojë Shqipëria kur të jetë në kur të vijë çështja e Kosovës. Dhe dyta, Shqipëria është në shumë nisma rajonale ku Kosova e ka të pamundur, plus saj që Shqipëria është një vend i NATO-s që gjithsesi përcjell ka në shpatullat e vet politikat e NATO-s. Dhe prapë duke ardhur tek ajo që ju thoni dhe ju kërkoni të dini, unë po e them që kjo do fashitet shumë shpejt, tashmë që edhe marrëveshjet janë firmosur, në sensin tim as pak të arsyeshme në mënyrë virtuale, por tash ngelet vetëm një takim rutinor i të dy kryeministrave që unë besoj do ndodhi shpejt dhe gjërat do shkojnë drejt një ullije. Do vendoni, unë falenderoj dhe të uroj punë të mbarë. Edhe për ju.